Operacioni Knockdown në Korçë për goditjen e shpërndarjes së drogës ka dërguar në prokurori 43 persona. Sipas njoftimit për shtyp të policisë, mësohet se në qeli kanë përfunduar 16 persona dhe janë shpallur në kërkim 4 të tjerë, ndërkohë që 24 persona janë vënë në hetim. Këta persona në bashkëpunim me njëri-tjetrin shisnin lëndë narkotike në qytetin e Korçës. Policia ka ushtruar kontrolle në disa zona lokale, por edhe banesa të personave të përfshirë në këtë veprimtari kriminale, ku janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 388 gram kokainë ndarë në doza, 9 kg kanabis, një armë zjarri tip pistolet dhe municion luftarak, 9 automjete, 28 aparate celular, 6 peshore elektronike dhe një sasi me lekë dhe euro, të përfituara nga veprimtaria kriminale. Gjithashtu efektivët gjetën dhe fidan të kultivuar në gota plastike, 2 lamba neon LED të cilat përdoreshin për aktivitetin kriminal, ndërkohë që po vijon puna operative gjurmuese për dokumentimin ligjor të veprimtarisë kriminale, në ngarkim të personave të tjerë të implikuar në këtë aktivitet të palishëm.